Përshëndetje, ju informojmë rreth situatës së COVID-19 në Shqipëri në 24 orët e fundit. Kanë vijuar testimet dhe puna intensive në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik për të dyshuar të prekur me COVID-19. Në 24 orët e fundit janë kryer 297 testime, nga të cilat janë konfirmuar 20 raste pozitive. Përkatësisht, 15 në Tiranë, 2 raste në Kruj, 2 në Durrës dhe 1 rast në Kamës. Janë testuar 65 personel shëndetësor, nga të cilët kanë rezultuar pozitiv vetëm 4 raste. Rastet e identifikuara në 24 orët e fundit janë kryesisht kontakte të rasteve të zbuluar nga hetimi kryer dhe disa raste të reja për të cilat po vijon hetimi epidemiologjik. Në spitalin infektiv, aktualisht po trajtohen 21 pacient, nga të cilët 5 janë në terapi intensive, njëri prej tyre është intubuar. Rreth 8% e të prekurve aktiv po trajtohen në spital, kurse pjesa tjetër po ndiqet nga mjeku i familjes. Në vendin ton janë 253 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Durrës dhe Kruj. Në 24 orët e fundit janë shëruar 7 qytetarë, duke e çuar në 898 numrin e të shëruarve. Nga fillimi i epidemisë janë kryer mbi 16500 testime molekulare dhe serologjike dhe janë konfirmuar pozitiv 1184 raste. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale fton qytetarët të tregojnë të kujdesshëm, të respektojnë rregullat e vendosura për të mbrojtur veten dhe të afërmit. Mos neglizhoni shenjat e sëmundjes dhe për çdo shqetësim telefononi në numrin unik të urgjencës kombëtare 127. Për informacion në lidhje me COVID-19 dhe këshillim psikologjik, ju lutem telefononi numrin e gjelbër 0800 20 20.